pa aftësia e ati segmenti opozitar për të synuar qeverisjen, jo se e themun. Por e bën konkrete, në 26 korik, kishin në dorë një mjetë që tu jep shqiptarve, ti ndërgjisonin që në mërmjet listave të hapura, po përdo një ju edhe me ato kërkesë, që unë e kësha pare qitur komë më parë Shqipëria një zonë, Pra të mos jepnin Edi Ramës dhurat edhe 12 mandate në tavolin, si që alan në fakt, që në atë moment që u bindën, unë në shtruan, ngritën flamurin e bardhë, treguan që nuk e kanë mësynim qeverisjen. Nuk kanë dëndën doreqen nga kërkesa për qeverisje. Janë të në aty tek Rama. Qëfar do Rama? E bën ata. E bën me amnistin penale, e bën edhe me listate mbyllura. Ndërko, Në atë ko, ishte depozituar, i kam depozituar unë, një set i plot amendamentesh ligjore që vendosë të ndalime për përdorimin e bugjetit, për përdorimin e administratës, për përdorimin e punësimeve, për përdorimin e leve licencave, të prokurimeve, e më radhë, që në muaj para ditës e zjedhjeve. Këtu e një vitet sa më parë, është i depozituar, që në 15 nëndëtorë të, të vitit kaluar, është i depozituar. Qëfar bën të dyja palët, në bani mëndë, ja publikut, në grupin e famshëm të dialogut, këtë projekt liqë i depozituar që dergjit aty në e grupit të dialogut, asë nuk e morën fare në refene. Që do të thotë, sot janë shumë të vonuar për të kërkuar qeverin teknike, a nëse do duan të ashesin si një karamele që jemi duke luftuar për votën e shqiptarve, këtë du të kishin të reguar që në korik. Kështu që unë nuk jam duke komentuar këto qëndrimet e këti segmenti opozitar, i kemi shqiptarët në faktin i parë në këto tre vite. Për gjash muaj e rëzojmë, mas gjash muaj e do ndohet revolucioni, e me radhë, ju ka ardhur deri këtu. Parse kjo të po. regon në fakt një hipokrizi Këj se këndë opozitarës duke mbajtur me shqiptarët, apo edhe me mbështetësit e tyre. Të paktën do duhet u tërguar të sinqert me shqiptarët se qëfar duhet cili është mjeti për, për të rëzua këtë qeveri. Dhe 30 sekundat fundi, po. e fundit, qëfar e thjeshtë? Sot shumit të tërmu e shqiptarëve janë kundër ramës. Jo vetë në sondajet e të këtë punë, edhe statistikat që në 2021, njëshin, mbi 52% e shqiptarëve nuk e duan qeverin e ramës. Qëfar duan këta? Këta duan një drejtësi, ta mështesës më drejtësin, dy, duan që të ketë raportet mira me ndërkomtarët, e ka nevoj këtë vënd, dhe së treti, të kenë listat e hapër, pra të kenë të drejtën që me votën e tyre të zgjedhin atë që do duhet i përfajsojnë nesër. Ku shdo nga këto opozitat, përfësia të që ju e thatë, pranon këto element që i duan shqiptarët, do të kuptosht me njëherë që formësohet grupi masa kritike për të rëzuar majorancën e Ramës. Me flirët me Ramën, nuk rëzohet asjerë.